sindikalizmi. Kemi ne apo s'kemi sindikalizëm, kemi në një shëmbull ku sindikalizmi ka qenë i suksesshëm në shëndetësi, apo kemi një sindikalizm që është më afër qeverisë apo më larg opozitës apo duhet jetë i baras larguar, unë për vete nuk kam një informacion që kemi një sindikalizm efektiv. Një element tjetër që ndikon të kemoragjia është dhe pa, janë dhe pagat e mjekve, të cilat, le themi, më së shumti duhet ishin të konkurushme me fqinjët tanë dhe me sa dyun asë tek çmimi i karburanteve nuk po i konkurojmë dot. Një element tjetër që unë do theksoj për të lënë radhë dhe kolegëve dhe miqve të tjerë dhe për të thënë një gjë konkrete që lëson direkt xhepin e shqiptarëve, që e theksoi në mënyrë të veçantë profesor Tritani, ishte dhe rimbursimi dhe fuqizimi i shërbimeve, ku mua më bën përshtypje për shembull rimbursimi i diagnozave dentare dhe i shërbimeve dentare. Nuk kam ndonjë informacion të sakt, po me sa di un, kjo është një fush ku nuk ka një strategji për rimbursimesh apo investimesh e tjera në lidhje me këtë aspekt.